falenderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahu xhalla xjalaluhu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët trasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër. Jemi në javën e fundit të shkollës së Ramazanit dhe sigurisht që në këtë javë na kaplojnë edhe emocionet, sepse tani më jemi në përgatitje e sipër për ta përfunduar këtë shkollë. Dhe sigurisht të ndershëm vëllezër që nga kjo shkollë e madhe kemi kujtime shumë breslëndse. Kujtime shumë të mira që pothuajse gjatë tërë vitit na përsëritën këto gjëra. Andaj të ndershëm vëllezër, kjo shkollë e madhe në të cilën ende po i shijojmë vlerat e saja janë shumë dimensionale siç dhe i kemi promovuar. Prej asaj shpirtërore, profetare dhe religjioze, por dhe të segmenteve të tjera edukative, arsimore, morale, psikosociale, shëndetësore, kështu me radhë. Të ndershëm vëllezër, sigurisht që po të jetonim me te edhe më gjatë, edhe më do të shijonim mirësitë. Po ja që ka fundi është dhe ëmbëlsira e kësaj shkolle. Prandaj dhe kurorizohet me ato vlerat më sublime ky muaj i begat, e që është 10 që i fundit dhe në të nata e Kadrit, që po vazhdojmë ta e kërkojmë dhe lusim Allahun e Madhreshëm që të na mundëson ta e përjetojmë natën e Kadrit, e ai i cili e ka mri natën e Kadrit, ai është i suksesshëm. Të ndershëm vëllezër, sot me lejen e Allahut do të shoqërohemi me një shkollë tjetër, me një institucion tjetër për pak çaste, e që në fakt këto dy shkolla pothuajse i kanë vlerat dhe pothuajse shkolla e Ramazanit e reflekton vlerën e shkollës së zakatit. Ne filluam paraprakisht të ligjerojmë në këtë temë para hutbes dhe thamë se ky është një institucion shumë i gjerë që nuk mjafton koha për ta zbërthy, mirë po tani është momenti vetëm për të përkujtuar. Të ndershëm vëllezër, që nga koha e ekzistimit të njerëzimit, shoqëritë nuk kanë qenë të barabarta as nga aspekti ekonomik, kanë qenë të ndryshëm. Është relative që njerëzit pra dhe të ndryshojnë edhe nga kjo qasje, nga pikpamja ekonomike, siç evoluojnë dhe ndryshojnë edhe nga aspekti psikofizik dhe social. Andaj të ndershëm vëllezër, duke qenë se pasuria është standard jetik dhe i rëndësishëm për njeriu dhe përmban njerëzimin në të gjitha kohrat dhe vendet për të gjithë pa dallim, sigurisht që këtë vlerë ligjvënësi Allahu xhalla xjalaluhu e ka marrë ekskluzivisht të kujdeset për te. Prandaj pra dhe ndarjen e pasurisë, riskun, furnizimin, Allahu xhalla xjalaluhu nuk ja ka lënë as melekëve që janë afër tij dhe as të dërguarve që janë të dashurit e tij. Mirë po e ka marrë ekskluzivisht Allahu xhalla xjalaluhu për secilin prej neve veç e veç, edhe ata të cilët janë nga një bark i prindërve, që secilit fëmijë Allahu t'ia ndon riskun. Dhe nga krejt kjo të ndershëm vëllezër kuptojmë fuqinë e Allahu xhalla xjalaluhu, madhështinë e tij, mëshirën e tij, sepse Allahu xhalla xjalaluhu secilit prej neve ja ka ndarë riskun sa neve na duhet. Jo sa na mendojmë, jo sa ne lakmojmë, po sa neve na duhet. Kështu thot Allahu në Kur'an, ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Po si nuk e din gjendjen tonë ai i cili ka kriju, kurse ai është latif, shumë i butë, shumë i mirë, edhe është khabir, është mjeshtër, është shumë i informuar dhe din sa na vjen secilit prej neve. Prandaj, porosia jonë është nga kjo hutbë, mos insiston pasuri, por ajo që të vije, shfrytëzoj mirë. Sepse insistimin të lën pasoja. Pra të ndershëm vëllezër, duke qenë se gjendja e njerëzve është kësaj dhe ekskluzivisht ligjvënësi, krijuesi ka marrë përsipër furnizimin, ndarjen e pasurisë, atëherë pra, duhet kuptuar që kësaj të gjithë njerëzit kanë nevojë. Pra, ashtu siç thamë që është relative njerëzit të ndryshojnë, disa kanë qenë dje të varfër, sot janë të pasur. Mund të jenë sot të pasur, por nesër të varfër. Por ne gjithmonë duhet të jemi karshi dhe afër njëri tjetrit. Andaj të ndershëm vëllezër. Në këtë pikpamje dhe duke u nis nga këto parime, feja islame të ndershëm vëllezër ka para pa norma dhe norma regulative
mekanizma se si të furnizohen njerëzit, si të mirëmbahen shoqëritë, si të ndihmohen kategoritë e ndryshme të njerëzve. Dhe në mesin e këtyre mekanizmave që janë shumë të përmendura, po i theksoj disa prej tyre që janë më me prioritet, e në radhën e parë është fundacioni i zekatit. Të ndershëm vëllezër, ashtu siç e promovuam edhe më herët se zekati e ka për synim ose aludon në dy fokuse të veçanta. Në një, pastrimin e personit, e muslimanit i cili e ep zekatin. Kështu Allahu xhelle xhelaluhu dhe e ka adresu çështjen e nxjerrjes së zakatit. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Merr nga ta zakatin që ti pastrosh ata. Nga shpirtëligësia tua pastrosh pasurinë e tyre e kështu me radhë. Dhe e dyta është që në fakt përmes kësaj pasurie të ngritet niveli i vlerave humane, ekonomike, të rregullohet standardi jetik i njerëzve. Prandaj të ndershëm vëllezër, atij që Allahu xhelle xhelalu ja ka mundsuar nxjerrjen e zakatit let nihet shumë komod. Në një, për shkak se ja ka mundsuar Allahu me i pastru mkatet dhe me pastru pasurinë. Dhe në dy, që është fokusi im këtë hutbe, është se Allahu xhelle xhelaluhu po don me të bën ty ortak në shumë segmente, me të befasu me të mirat në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra, siç promovuam paraprakisht se pasuria është e dhimbshme tek njeriu. Mirë po, ai i cili e ka kuptuar këtë fondacion, le ta kupton se Allahu xhelle xhelaluhu i ka përcaktuar 8 fondacione ku ipet zakati, siç e ka përcaktuar në surën At-Tauba, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ila akhir al-aya. Vërtet zakati ju takon të varfërve, skamnorëve, ata që grumbullojnë për të azbut zemrat, për të paguar borxhet në rrugt të Allahut, ata që janë në udhtim e kështu me radhë. Pra, i bie me pak fjalë se ti e jep zakatin kurse Allahu të ka bë ortak në ndërtim të xhamisë. Të ka bë ortak në medrese, të ka bë ortak të fukaraja, të ka bë ortak në institucione. Pra ti je akter i vazhdueshëm i krejt këtij hajri, çdo xhami, çdo institucion, çdo hajër, çdo shtëpi e fukarave, çdo i varfër që ndihmohet, ti je hisenik në ta. Prandaj, nuk po besoj që ka të tillë që i bin pishmon, ose e kontestojnë a me dhonë ose mos me dhonë, kur i ndëgjojnë këto vlera e që shpërblimi në ditën e gjykimit do të jetë edhe shumë më i madh. Pra të ndershëm vëllezër, këto janë pak disa prej atyre vlerave të zakatit. Prandaj të ndershëm vëllezër, Allahu nuk ja merr robit të tij diçka të dhimbshme, vetë se jep diçka shumë të dashur. Pra, të ka marrë shumë pak diçka të dhimbshme te ti, por ka me dhënë shumë diçka të dashur tek ti që do t'i gëzohesh edhe në këtë botë dhe në botën tjetër. Por ndëgjoj edhe këto mirësi. Zakati është një segment shkaktar që të mbron nga fatkeqësitë. Zakati është shkak që ta shton pasurinë. Zakati është shkak që ta shton bereqetin. Zakati është shkak që i shton të mirat e vendit dhe e ndihmon shoqërinë dhe e nivelizon shoqërinë dhe ecim paralelisht të pasurit dhe të varfrit jetojnë pra me dignitet. Të shumë janë edhe vlerat e tjera, por kjo ishte koha për këtë segment. Të ndershëm vëllezër, ka edhe standarde të tjera që ka parapa Islami për të ngritur vlerat e shoqërisë. Dhe kjo është sadaka. Sadaka ose dhënia e pasurisë në mënyrë të përgjithshme e që është shumë lloje. Ka prej sadakës që është obligative dhe ka prej asaj që është humane dhe fakultative. Aja që është obligative hyn në standardin që është për zotim, aja që është zotu se do t'jep, ose sadakaja e cila ka të bëjë me kompenzim, qoftë për ata të cilët s'kan mujt me agjeru dhe që i ka pengu mosha e shtyrë ose smundja kronike, e qoftë për arsye të tjera të shkelive së gabimeve. Dhe është sadaka e përgjithshme që jepet e që në fakt edhe këto janë shpërblimet për këto, por janë edhe vlerat që na kthejnë edhe në jetën e kësaj bote. Sa mirë ka thënë Allahu xhelle xhelaluhu lidhur me sadakën në Kur'an, në shumë citate kuranore, por më lejoni ta shkoz vetëm një nga to. Thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa 'alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun." Ata të cilët apin nga pasuria e tyre natën edhe ditën. Apin haptazi edhe fshehurazi. Për ta ka shpërblim të madh te Allahu, pra pritë shpërblimin.
Mirë po në këtë botë fela khaufun alehim. Përmes sadakës lirohen edhe nga shumë komplekse psikosociale. Nuk kanë të bojnë më me frikë. Allah e ka marrë përsi për fobin që ti përballesh me te, me ta largu përmes sadakas. Edhe mos të piklohen, pra nuk do të kenë piklim as në këtë botë, as në botën tjetër. Dhe sigurisht që na mjafton fjala Allahu xhelle xhelaluhu në hadithin kutsi ku po thot: "O robi im, ti jep, unë ty të jep." Ti jep, këtë hadith e kam përsërit shumë herë dhe dua shumë herë ta e përsëris. Sa jap mina dhe sa mund më na dhon krijuesi ynë. Prandaj të ndershëm vëllezër, krejt që jep me kuptu për vlerën e dhënies. Dhe segmenti i tretë që është një prej segmenteve, prej mekanizmave për rregullimin e furnizimit dhe të gjendjes ekonomike është edhe sadakatul fitri. Të ndershëm vëllezër, sigurisht që një shumë simbolike që e apim në muajin e begat të Ramazanit, mirë po me vlera shumë dimensionale. Fillimisht edhe ato të meta nëse ekzistojnë të agjerusi, Allahu xhelle xhelalu po don që me na pastrun nga to, siç ka në hadithin e Ibn Abbasit radhiyallahu anhuma, thotë se e ka bë obligim pejgamberi alayhis salam sadakatul fitrin. Pra është obligim, kemi të bëjmë një obligim atëherë pra. Për çka? Për të pastruar për të metave ose të gabimit të rrjedhshme që i ka ndodhur agjerusit dhe e dyta për të ndihmuar skamnorët. Me qëllim që ta shijojnë festën e Bajramit paralelisht të gjithë së bashku. Prandaj të ndershëm vëllezër, synimi dhe objektiva jonë me këtë hutbë pra është që ne të mundohemi që përmes dhënies të afrohemi tek Zoti xhelle xhelaluhu, të pastrohemi nga mëkatet dhe të shumë shpërblehemi. Dhe synimi i dytë është që përmes këtyre mekanizmeve që i potencova dhe shumë të ekzistuara është që ta ndihmojmë shoqërinë, të balancojmë edhe vlerat sociale dhe ekonomike me qëllim që paralelisht të jetojmë dhe të jetojnë të gjithë me dignitet. Lusim Allahun xhelle xhelaluhu që të na mundëson që të jemi pra atyre të cilët apin të pranon prej neve dhe juve të gjitha veprat e mira. E them këtë që ndëgjuat, kërkoj falje për vetvete dhe për ju, kërkoni dhe ju falje sepse Allah është falës i madh. Të ndershëm vëllezër, nga ajo që tham paraprakisht i bie të ndershëm vëllezër se vërtet pra fondacionet të cilat i potencuam edhe dhënia në mënyrë vullnetare që bëhet luan rol shumë dimensional. Kështu që institucionet fetare të cilat gjenden në vendin tonë, Bashkësia Islame apelon që të ndihmojnë institucionet fetare, pra Bashkësia Islame, medreset, Fakulteti i Studimeve Islame, xhamit, pra jetojnë dhe mbijetojnë me zekatin tuaj, me vitrat e juaja, me sadakën e juaj. Prandaj të ndershëm vëllezër, dhënia juaj e këtyre pasurive i bie që po e shkallon një student, po e aftëson një hoxh, po e mirëmban një xhami dhe po furnizon shumë të varfër, po e shihni që viteve të fundit edhe Fondacioni Bereqetit me të gjitha degët që i ka, shpërndan vazhdimisht ndihma që ju faktikisht nga pasuria ju i epni dhe ata e kryen punën. Prandaj të ndershëm vëllezër, duke qenë se këto janë burimet e Bashkisë Islame, Bashkia Islame po apelon që të ndihmohen institucionet e saj. Lutim Allahun xhelle xhelaluhu që të na mundëson që të investojmë aty ku Allah është i kënaqur. Lutim Allahun xhelle xhelaluhu që të na bën për atyre të cilët po ndihmojnë vazhdimisht në rrugë të hajrit. Lutim Allahun xhelle xhelaluhu për pranim të veprave për vetvete, për ju, për gjithë muslimanët. Lutim Allahun xhelle xhelaluhu që të shëron të smuarit dhe të mëshiron të vdekurit.